Tërmeti 26 nëntorit la pas viktima dhe mjaft dëmë të mëdha, por po aq i madh po rezulton edhe solidariteti. Pjesë e këtij solidariteti është bërë edhe kompania lider prej 15 vitesh në sektorin e modës në tregun shqiptar, Fashion Group Albania, e cila ka dhuruar mbi 6000 artikuj veshje me vlerë mbi 10000 euro për të prekurit nga kjo fatkesi në njësinë administrative të ndroqit në Tiranë. Faleminderit lumtur qofshin gjithë jetën. Edhe respekt paçim siç janë për kranesh popullit shqiptar. Ne ima sa dush na kanë shikuar, ato që kanë qenë për kranesh. Ornela Kastrioti, drejtuese e departamentit të komunikimit, shprehet se njerëzit të parët është ajo që në Fashion Group i udhëheq çdo ditë, në çdo iniciativë, por edhe në marrëdhënie të përditshme me stafin dhe klientët. Fashion Group Albania është sot në njësinë administrative të ndroqit në për të dhuruar rreth 6000 artikuj veshje të cilat kanë një vlerë rreth 10000 euro në mbështetje të familjeve të prekura nga tërmeti 26 nëntorit. Fashion Group Albania është një kompani e cila prej 15 vitesh menaxhon në tregun shqiptar, marka internacionale të njohura dhe është pjesë e grupit Balfin, një nga grupet të cilat kanë në fokus dhe në vëmendje të veçantë nëpërmjet një politike të koordinuar të mbështetjes sociale, aktivitetet të këtij lloji. Veshjet ashtu siç edhe biznesi ynë targeton familjen, mbulojnë që gjithë target grupin e familjes, fëmijë, të rinj, të reja, femra, meshkuj. Fashion Group, kompania e njohur menaxhuese e markave ndërkombëtare si Mango, Springfield, Cortefiel, Prenatal, Okai, Jox, Woman's Secret, Parfois, Karpisa dhe Golden Point, pjesë e grupit Balfin, dhe nën kujdesin e posaçëm të vetë presidentit të grupit, Samir Mane, i kushton një vëmendje të veçantë përgjegjësisë sociale për të qenë sa më pranë komuniteteve dhe njerëzve në nevojë. Vetëm gjatë vitit të fundit, Balfin akordoi mbi 1 milion euro për kauza të ndryshme sociale, ku një pjesë e konsiderueshme e shumës shkojnë në favor të personave të dëmtuar nga tërmeti i rënd i 26 nëntorit 2019.